Visheshin njësoj. Njësoj. Normal për mos u dukur diversiteti. Po, a beson diçka, ku i shisha në sabah shpirti. Do i ke mu Se knaq. që. Se mu vesh njajt fëmijt në shkollë, atë sa Elementary school interesante. në Amerikë Po, s'ka vesh sa në ma saj. mirë. Atë më në Amerikë sa Se interesante. ka barazi, aty jo E, po. ma Edhe të shumë. bukura i vesh, veti lajshin, veti nreqin, nesër po vetë gjithmonë Djar, njajt. Ajna, Sa kina ajtë në Amerikë? Prian, Djar Teo, ka qashtu. Fron, Prian, Hakin Big Brother me lu me pizza. Po, Mos e me uniform. Se fitoni, po thot Ludo. Po thot Ludo, bëni lojë nëse logni me pizza. Mujt më shkoj shit. S'di vëlla që jetojnë atje. E kishim Ka shumë njerëz në rrugë, Një më aty. litër, Me ej, çorape, me pala 6 blu, litra edhe ujë, këtu ishte marinajo. 20 dollar. Pasha zotë ku shkojshmi me ble Çunat harz, i kishin pantallona gjithë blu me kështu marinajo. Se bikja s'pojt as gjatë. Një fjongo. jogurt, 6 dollar, 4 dollar, 7 dollar, 9 dollar. O vëlla, s'di që jetojnë aty njerëzit. LA është i shtrajt. Po që që jetojnë në lëd atje nuk e din kush jeton mas pari Po, jo, shumicën e rasteve Jo, janë jo, jo, jo. milionera. 2 milion i kim rrugë këtu jetojnë. E di, e di. 2 milion, 2 milion njerëz jetojnë në rrugë, 2 milion jetojnë në dokët në rrugë, e dikur 5 milion makina. Jo, s'kam vina. E kam këte. Ki plot që jetojnë në kere, po. Po, më nën, e di. E teksume është në pjesën e Kalifornisë. Pse u ma nxet? Shumë e teksume është, Po, sa ma rinia. nxet, sa ma nxet. Po, në kere jetojnë. A kush isha të njëjtë vesh, ta di sa interesant. A di qa kanë bo? Sa në Kosovë kisha bo? Tash ase ven, në ato Qa kishe bo në Kosovë? Mu vesh fëmijët njëjtë. që janë si Uniform. shtëpia. Po, Për shkollat, Po i kanë shkolla private këtu i kanë krejt. po. British, Amerikan. Te ne i kanë Edhe dhe diçka ishte shtetroret. më interesante. A din sa Edhe kohë- shtetroret kanë. A din sa kohë e pshtojshin Edhe shtetroret kanë se te s'u ne. mirrshin më shka me vesh Prindrit, nesrit. Do më thonë i kishin gati dhe si Kjo është lehtësim edhe për prindrit. Qup. Edhe do bëjt hajshin bok aty bash. Po sha zotu ku jam kthy në Po, dhe Zvicër, na më mësuesja shku- tha fëmijët e tu pi shoh tha Edhe na si mi shku- pos 6 vjet para tjerëve. Qa që i zhvilloi Amerikën, qa që i bani, normal. janë ndryshoj komplet jetën. Lumi aj se e ka të mundësi. Janë shumë zgjuar për atë proces sene. Super nice, gjithmonë shkruan respekt si cili, respekt aty shkruaj ki matë, qëta se për shembull Nita se se ka me mu, edhe super nice, edhe... Ti se ki me kërkë? Edhe, këtu në lojë, edhe Ardiq, edhe Amo Nita është jashtë loje. Mu gjujta me vete, fëmijët kështu, a din këto bullëzime, sa s'ki shans në Amerikë. S'ki shans. Pse s'ekziston bullizimi Jo, këtu? Ka, ekziston, Për po mua kanë ekziston. Jo, jo, ekziston bullizimi, po janë shumë të rrep në Janë gjërat shumë e të Botën, ku të shkojsh bullizimi Ekziston, është ama prezent, janë shumë të rrep. Po kanë special programe që për parandalimin atyne fenomeneve. To ka po, kanë telefona special. Sigurisht, Shkojsh edhe ti në qata programa? Së pranu. ato programe nuk janë për sy e faqe. Eliona, kujdes mikrofonin. E ka thënë. Elion. Aurora, që çfarë lojtare je? Tash para finales unë në rast tonë veç kisha fliteru. Ma jetë shumë. Fluteru. Qyre bre punët e tua lem tash jo i Flutura. gjime, bre, o si pire, oj të dek, rreth. Ti tash je rast. Ti të në vlerësu 20.000 njerëz se kanë qenë më konë në rast tonë në Big Brother. Po vjen keq. Me gjithë respektin. Vallaj, vitin tjetër, Ajda kushdo Rushi që ma don me hi, le ta shfrytëzon maksimum, mos vjen këtu me flejt e mos truk qoshë, po le ta jap maksimumin, o vlla, le të bën lojë, Edhe le të chill. kënaqet, le ta shijon. Qashtu. Le ta shijon Po nuk do të chill. thonë që nëse vlen Besoj në se- se... nuk e shijen. Lëndrin. Aurora do rrosh. E, jam të folë për lojën. Normal që Aurora do rroj më shumë kur ju djeg aty në që e kam bu qitë Jo, lojë. do rroj më shumë se është shumë e re se unë. Po përveç asaj, normal që e din. Po prapë se prapë kur se din kush vdek ma herët ama vonë. Edhe Hyge ka pranu. Edhe Hyge ka thonë, të isha qenë, tha pak ndryshe, pak Vitin ndryshe. tjetër kush do të Kjo nuk do të thotë që unë se kam shijuar. E ju mos dilni prej vetes, mos bëni gjithçka për lojë. Bravo. Dini që ka një jetë jashtë aksajna, Që na jeta pret. nuk përfundon as me një finale, as me një fitore këtë. Vallaj, që Kështu që kallzoni vlerat e juve në mënyrën Vallaj, që që- mas mirë. Shikus të jashtë lypin, humor, fun, show. gjithsecili Po mbi gjitha, tregon vlerat drama. që ka. Drama ka lezet. Ose Pa që nuk drama, i ka. Big Brother, më t'i shkyt. Po vjen keq. Pa Mos drama. bëni sene që mas nena i bëni pishman pse i bona, Edhe s'ko fund vakum ditës kurgjo. nuk mundi me justifiku veten që është lojë, thjesht ju jeni ata. And that's the way. Shumica po, valla. Reality show. Po në rregull që ata kështu. You can't fake it për 3 muaj, guys. There is no S'ka chance. shans. Harrone. Valla mu kon aktor me 50 Oscara sun Jo, po s'ka shans, s'ka shans. 24 7. Edhe mundësisht folni pak, po kur të folni, folni me argumente, jo si Ludo. Që do me thonë, është Faleminderit fakt çka që po e advokata thonë. Po pi- e Aurorës. Aurora më tha, tha, nuk jena në mendim me Suanitën, tha, me mujt, tha, tjetrin big, tha, vetë kisha ardhë. Ajo flet shumë për raportin se kanë armë mes veti jashtë bigut. Jo, jo, mos fal pa Qa lidhje. thumë, Mos qa fol thumë? pa lidhje, a, të këto s'ta Mos lejoj pa linam lidhje, po tani. më do të me tarë. Jo, Mos, fal- Mos linam. Le shkuqin njëre, le shkuq. Ejona, eja në dhomën e rrëfimeve. Jo, po, është e funda herë që e përmend që të them, okej? Qa tha? Deka. Ky është rasti më Ky është shumë i flliqt është, është le me shkuq. tregu që ky thjesht flasi, po se qa Po, thot, dhe veç le të Jo, fol kot. Jo, s'është le shkuq, po Fal. është i padishëm. Kur nuk janë në mendim njajt? Kur? Po çka do me thonë ai se keni se keni raportin raportin që keni jashtë. Raporti o familjar. Raportin, flet shumë për raportin që keni jashtë, Nita flet pa lidhje. Mendimet Jo. janë Mos diçka e fut tjetër, kot, tani. raporti është krejt diçka tjetër. Raporti jashtë mendime është Këto gjëra, O jo, mos unë e kushton po që të s'nin kush. Futuni në... Unë e kum thënë edhe se tham, lutem mos i merr sene që shtë i dën, okej? Kështu më sikur të folë Mas dhe pori mos të shumë keq nëse don me marrë qito që.